Një banesë është sulmuar me armë zjarri gjatë natës së kaluar në fshatin Mallkuç të zonës së Krujës. Në të shtënat janë thyer xhamat e katit të parë të banesës dhe plumbat kanë depërtuar tepërtej në kuzhinë, por fatmirësisht nuk ka patur pasojë në njerëz, pasi në atë moment nuk ka patur njeri në kuzhinën e shtëpisë. Janë mbi 10 plumba që kanë goditur xhamat dhe muret e banesës. Po ashtu në një seri plumbash është goditur edhe autovetura e tipit Audi që ndodhej e parkuar në oborrin e shtëpisë. Në portën kryesore atentatorët kanë shkruar largohu kaurr e I zoti I shtëpisë ka lajmëruar më një herë policinë e Krujës e cila ka shkuar në vendngjarje dhe ka nisur hetimet. Kam 6 muaj që kam marrë këtu në banesë. Kam kaluar shumë mirë këtu me këto banorët e këtij fshati. Këtu më kanë dalë sinqeri. Më kanë gjujt nga rruga, kanë gjujt në banesën time, këtu, kanë gjujt në makinë e dëmtumë si që po e shifni vetë, edhe të merro dhe familja, po shëqyrë që nuk në nodhin dhe një vrasi në gjanë, shenjat bile janë si që po e shifni edhe atje, dhe frikë, jo që patas, nuk I kam bon asë një gjanë dikuj, Ekspertët thonë se arma e përdorur është armë gjahu dhe plumbat kanë qenë të kalibrit 9 mm. Deri tani, policia e shtetit nuk ka dhënë detaje për motivet e këtij krimi, ndërkohë që hetimet për zbulimin e autorëve vazhdojnë.